Në këtë temë do të trajtojmë Perandorinë Osmane, Perandorinë Austro-Hungareze dhe Perandorinë Ruse në fillim të shekujve të 20 për të kuptuar panoramën e përgjithshme të kësaj kohe. Perandorina Osmane në fillim të shekullit të 20. Krahas dobësimit të pozitave ndërkombëtare, që u shoqëruan me humbjen e pjesës më të madhe të zotërimeve në Ballkan, Perandoria Osmane humbi zotërime dhe në Afrikën Veriore. Në vitin 1881, Tunizia u bë autonome dhe më pas u bë protektorat francez, kurse Egjipti e shpallë autonominë në 1882. Një front i ri në Afrikën Veriore u hap për Perandorinë Osmane edhe nga pushtimi italian, i cilën Aikës dhe i Tripolitalis. Në 1912, të cilat me traktatin e paqes të Lozanës, Porta Lartu detyrua të njihte si zotërime italiane. Në 1914, Perandoria Osmane kontrollonte në lindje Sirin, Libanin, Palestinën dhe territoret që përfshinin Jordaninë, Irakun dhe Gadishullin Arabik. Në fund të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit 20, Perandoria Osmane hyri në një krizë të brendshme. Në një ran, një pjesë e shoqërisë Osmane kërkonte reformim dhe modernizimin e perandorisë, dhe nga ana tjetër ishin kundërshtarët që konsideronin reforma të dëmshme dhe të papërshtatshme. Nga pikpamja ekonomike, Perandoria Osmane kishte hyrë në një krizë të thellë, e shoqëruar me borxhe të shumta që arrinin sa gjysmën e të ardhurave. Kriza ekonomike dhe politike solli destabilizim, që u shoqërua me dorëheqjen e Sultan Abdulazizit dhe ardhjen në krye të perandorisë të Abdulhamidit, i cili në 1876 shpalli kushtetutën e parë osmane. Pavarësisht kësaj, ai nuk e përfilli kushtetutën dhe sundoi si diktator, duke u mbështetur në pjesën më konservatore të shoqërisë osmane. Një sjellje e tillë shkaktoi reagimin e krahut reformator, të cilët u organizuan jashtë vendit, duke thirrur në 1902 në Paris një kongres të quajtur i turqëve të ri, ose siç ne e njohim i John Turqëve. Me mbështetjen e oficerëve të ushtrisë të pakënaqur me politikën e jashtme të sultanit, John Turqi organizuan një rebelim ushtarak të udhëhequr nga Mustafa Kemal, pra nga Mustafa Kemal Ataturku që ne njohim sot. Rebelimi filloi në korrik të vitit 1908 nga repartet ushtarake osmane në Selanik dhe në Maqedoni dhe shpejt u përhap dhe në repartet të tjera. Ushtarakët i paraqitën një ultimatum sultanit ku i kërkoi rivendosje e kushtetutës së vitit 1876, gjë që sultani e pranoi. Mbi bazën e këtyre lëshimeve, në 1908 u organizuan zgjedhjet parlamentare të cilat u shoqëruan me konflikte midis John Turqëve dhe kundërshtarëve të tyre. Për qetësimin e situatës ndërhyri ushtria, ndërkohë që parlamenti dal nga zgjedhjet, rrëzoi nga froni Abdulhamidin dhe në vend të tij postin e sultanit ja dha Mehmet Reshadit, i cili u quajt Mehmeti 5. Pas arritjes së qëllimit të kthimit të perandorisë në monarki kushtetuese, duke dobësuar pozitën e sultanit, John Turqit filluan punën për forcimin e pushtetit. Me parullën të gjithë të barabartë në të drejta dhe në detyra, ata synonin integrimin e popujve që ende ishin në sundimin Osman dhe jo dhënien atyre të së drejtës për vetëvendosje. Një politike tillë integruese dhe centralizuese u kundërshtua nga popujt, të cilët ishin ende në sundimin Osman, përfshi këtu dhe shqiptarët. Përballë këtij kundërshtimi, qeveria osmane mori masa shtypse, duke kufizuar dhe ato pak të drejta për organizimin e shoqata. Ai kufizoi shtypin dhe shkollat dhe për më tepër kërkoi çarmatosjen e popullsisë, gjë që shkaktoi kryengritjet shqiptare anti-osmane të viteve 1910-1912. Perandoria Austro-Hungareze në fillim të shekullit të 20. Synimet gjeopolitike të saj në Ballkan. Perandoria Austro-Hungareze në fillim të shekullit të 20 ishte ndër fuqit më të mëdha dhe më aktive që ishin të pranishme në Ballkan. Ajo nga Kongresi i Berlinit mori të drejtën e okupimit ushtarak të Bosnjë-Hercegovinës, e cila formalisht do të vazhdonte të administrojë nga Porta e Lartë. Të njëjtën të drejtë Austro-Hungaria e mori dhe për sandxhakun e Novi Pazarit. Në 1878, trupat austro-hungareze hynë në Bosnjë-Hercegovinë dhe Novi Pazar, duke ushtuar kështu zotërimeve të tyre kroate, slovene dhe dalmate territore të reja. Ata u instaluan në një administratë të tyre
në të cilën angazhuan edhe mjaft kroat. Për qëllimet e tyre ata ruajtën një rrjet rrugor dhe hekurdhor, por edhe spitale, muzeume dhe ndërtime të tjera publike, sidomos në Sarajevo. Meqense Bosnjë-Hercegovina kishte komunitete të ndryshme, austro-hungarezët favorizuan më shumë komunitetin katolik kroat. Gjithnjë me synimin e rritjes së pranisë së komunitetit katolik, ata nxitën vendosjen e kolonëve kroat, gjerman, polak dhe çek në luginën e lumit Sava. Kjo politik bëri që popullësia e Bosnjë-Hercegovinës të përbëhej nga kroat që ishin pro-Austro-Hungarisë. Nga boshnjakët ortodoks, të cilat ishin të orientuar nga Serbia dhe nga boshnjakët musliman të orientuar nga Stambolli. Në vitin 1908, Austro-Hungaria shpalli aneksimin e Bosnjë-Hercegovinës dhe po atë vit midis Hungarisë, Austro-Hungarisë, më falni, Portës së Lartë dhe Bullgarisë, që e kishte shpallur pavarësinë më 5 tetor, u nënshkrua një marrëveshje, sipas të cilës Austro-Hungaria i kthente Portës së Lartë, Sandžakun e Novi Pazarit dhe Porta e Lartë në Këmbin, pranonte aneksimin e Bosnjë-Hercegovinës nga Austro-Hungaria dhe njëkohësisht njihte pavarësinë e Bullgarisë. Perandoria ruse në fillim të shekullit 20 dhe synimet e saj për dominimin në Ballkan. Rusia në fillim të shekullit 20 krahas konflikteve me Perandorinë Osmane, pati konflikte me Japoninë për dominimin në Azi, gjë që u shoqërua me luftën ruse-japoneze të vitit 1905, kur Rusia doli e mundur. Edhe brenda vendit situata sa vinte acaroi duke sjellë dhe revolucionin e vitit 1905. Gjithsesi, perandoria ruse vazhdonte të ndikonte në zhvillimin e ngjarjeve ballkanike, me synim shtrirjen e ndikimit të saj, sidomos në shtetet e reja slave. Ndërkaq që ajo duhet të llogariste një kundërshtar si Austro-Hungaria. Pavarësisht rivalitetit midis tyre, të dy palët ranë dakord që Austro-Hungaria të ndikonte në Stamboll për hapjen e ngushticës së Dardaneleve për anijet ruse, të cilat nuk lejoheshin të kalonin aty prej vitit 1841. Në kompensim, perandoria ruse nuk kundështonte aneksimin e Bosnjë-Hercegovinës nga Austro-Hungaria. Në vazhdim të politikës së saj për dominimin në Ballkan, Rusia intensifikoi marrëdhëniet me Serbinë, Malin e Zi, Bullgarinë, Rumaninë dhe Greqinë dhe inkurajoi ato për krijimin e një aliancë ushtarake. Por e gjitha kjo të ishte nën kontrollin rus, me qëllim shpalljen e luftës kundër perandorisë osmane, e cila tashmë ishte dobësuar. Kështu po krijoheshin kushtet për një ribërje të hartës politike të Ballkanit. Ishte kjo aleancë dhe politika ruse që shkaktuan dhe luftrat ballkanike.